Si lindi dita e të dashuruarve? Të mërkurën është data 14 dhe ndonë se shumica e të dashuruarve thonë se nuk ka nevoj për një datë të caktuar për të shprehur ndjenjat që kanë, kjo ditë simbolizon pikërisht ditën e tyre. Por si lindi festa që sot ka pushtuar botën? Ajo nisi në trajtën e një legjende metropolitane rreth vitit 1820 nga shkrimtarët evangjelistë të Anglisë së kohës së mbretëreshës Victoria. Shën Valentini njihet si shenjtori dashurisë shekullit të tretë, pasi siç rrëfehet Claudio, perandori i atëhershëm i Romës, donte që të gjithë burrat të shërbenin në radhët e ushtrisë. Ky urdhër u kundërshtua nga burrat pasi ushtria do t'i mbante larg nga familjet e tyre. Si kundërpërgjigje, perandori anuloi të gjitha kurorat martesore apo fejesat e kohës. Shën Valentini, në kundërshtim me urdhrin e re, martonte çiftet Sherazi dhe kur ky skenar u zbulua, Shën Valentini u arrestua dhe u dënua me prerje koke. Tashmë ajo njihet si festa e cila nuk i përket një besimi të caktuar, ndaj dhe fitimet e tregtarëve janë të jashtëzakonshme. Në Shtetet e Bashkuara, 14 shkurti është industri më vete, që gjeneron 14.7 miliard dollar. Tregtarët e luleve thonë se gjysmën e fitimeve vjetore ata e bëjnë vetëm brenda një dite, që është 14 shkurti. Dhuratat e Shën Valentinit nisin nga më simbolike si letra apo lule deri tek udhëtimet luksoze apo unazat me diamante.